Sa ishin janë Gilloni kur ta ndreqen e ndreqim janë. Tash na erdhrani me ndreq. Po. Jo valla për çeta halal. Sot jemi në fshatin e bukur të Kokajve. Siç e keni ditë edhe më herët, kemi filluar me ndërtimin e rrugës, por sot kemi rifilluar punimet pas përfundimit të sezonit së shiut dhe përmirësimit të motit. Një rrugë prej 3260 metra gjatësi, 5.5 metra vetëm asfalt dhe shtesë kësaj edhe hapësira tjera që janë përtej asfaltit, ndërka që kostoja projektit është 569.000 euro. Sot kemi ardhur bashkë me drejtorin e shërbimeve publike kushtrimin me i pa punimet dhe me pa se ku kemi mri me progresin për punimet këtu. Do t'jetë një prej rrugëve më të bukura që kemi ndërtuar deri më tani dhe po ashtu do të lidh edhe Preshevën dhe fshatrat përtej kufirit të Kosovës ku banojnë shqiptarët e janë bashkomasit tanë. E janë i bashkë të shohim punimet. Edhe ishte si zgon. Tash edhe na thon tash halal i ku tash ka dalin ndeshje në këtë. Që dash 5 metra gjysë gjën. Mora asfalt. po. Apo po mirë shumë.